Më 19 nëntor të vitit 1863, presidenti Abraham Lincoln mbajti fjalimin e tij më të famshëm me rastin e përurimit të një vareze ushtarake në Gettysburg të Pensilvanisë. Vareza ishte vendosur pjesërisht në një nga fushbetejat më të përgjakshme të historisë amerikane, në vendin ku zhvillua një betejë vendimtare gjatë luftës civile amerikane të viteve 1860. Ndonse, kishte qenë ideja e presidentit Lincoln që një pjesë e fushbetejës të përurohej si varezë, atë nuk e ftuan të flasë në ceremoni. Me që a i këmguli, i dhan leje të thoshte vetëm disa fjalë të përshtatshme, pasi oratori kryesor të përfundon të fjalimin e ti 2 orësh. Në atë ko, 10 fjalive të Zotit Lincoln ju kushtua pak vëmëndje, por tani ato përmbajnë një nga fjalimet e përmëndura më shpesh në historinë amerikane. Më 19 nëntor të vitit 1874 u themelua në Cleveland të shtetit Ohio bashkimi i grave të krishtera kundër pijeve alkoolike. Ky hap pasonte fushatën e grave kundër pijeve alkoolike të vitit 1873, kur grat në 23 shtete të Shteteve të Bashkuara shkuan pijetore më pijetore duke kënduar himne fetare, duke thënë lutje dhe duke ju lutur pronarëve të pijetoreve që të mos shisnin pije alkoolike. Në vitin 1919 u miratua një amandament i kushtetutës i cili ndalonte prodhimin, transportin ose shitjen e pijeve alkoolike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo ishte fitoria më e madhe arritur nga Bashkimi i Grave të Krishtera dhe i organizatave të tjera të cilat luftonin kundër pijeve alkoolike. Por kjo fitore nuk zgjati shumë. Në vitin 1933, amandamenti për ndalimin e pijeve alkoolike u shfuqizua. Organizata Bashkimi i Grave të Krishtera kundër pijeve alkoolike vazhdon të ekzistoj. Megjithse jo shumë e njohur apo me influencë në Shtetet e Bashkuara, organizata ka më se 1 milion antarë dhe degë në mjaft vende. Antarët e organizatës përpiqen t'i njohin njerëzit me rreziqet e mundshme të pijeve alkoolike, narkotikëve dhe duhanit. Në 19 nëntor të vitit 1926, Afganistani, Islanda dhe Suedia i bashkohen Kombeve të Bashkuara. Organizata e Kombeve të Bashkuara ka për qëllim forcimin e bashkëpunimit midis shteteve të botës, zhvillimin ekonomik dhe ruajtjen e paqes në botë. Afganistani është shtet në Azinë Qendrore që nuk laget nga asnjë det dhe që kufizohet në perëndim me Iranin, në veri me Turmenin dhe Uzbekistanin dhe Tajikistanin, në veri lindje me Kinën dhe në lindje dhe jug me Pakistanin. Afganistani është vendi 6 më i varfër në botë. Islanda është një shtet i shull nordik midis Atlantikut të Veriut dhe Oqeanit Arktik. Shteti me më pak popullsi në Evropë, toka islandës është vulkanikisht dhe gjeologjikisht aktive. Dhe Suedia doli si një shteti pavarur dhe i bashkuar gjatë mesjetës. Në shekullin e 17, vendi zgjeroi territorin e tij duke formuar perëndërinë suedeze. Perëndëria u rrit në një nga fuqitë më dha të Evropës në shekullin e 17 dhe në fillim të shekullit të 18. Pjesa më e madhe e territoreve të pushtuara jashtë gatishullit skandinav u humbën gjatë shekujve të 18 dhe 19. Gjysma lindore e Suedisë, Finlanda e sotme, u humb ndaj Rusisë në vitin 1809. Lufta e fundit, në të cilën Suedia u përfshi direkt, ishte ajo vitit 1814, kur Suedia me presion ushtarak detyroi Norvegjinë të bashkohej me të. Më 19 nëntor të vitit 1969, futbolisti i njohur brazilian Pele shënon golin e tij të 1000 në ndeshjen mes ekipeve Santos dhe Vasco. Pele në atë kohë luante për ekipin Santos, ku ndeshja përfundoi në favor të ekipit të tij me rezultatin 2-1. Pele është ish futbolisti brazilian i vlerësuar nga shumica si futbolisti më i mirë i të gjitha kohërave. Ka fituar titullin Atleti Shekullit nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar. Në Brazil,
llogaritet si hero kombëtar i njohur nga arritjet dhe kontributet në futboll. U shpall ambasador zyrtar botror i FIFA-s dhe thesar kombëtar nga qeveria braziliane. Gjithashtu Pele është i njohur për reagimet e tia për të ndihmuar ndryshimin e politikave për të varë frit. Shënimin e golit të 1000 më 19 nëntor të vitit 1969 u dedikoi fëmijëve të varfër brazilian. Gjatë karrierës u bë i njohur si mbreti i futbollit, mbreti Pele ose thjesht mbreti. Pele njihet tashmë nga të gjithë si golashënuesi numër 1 i të gjitha kohërave i kombëtarës braziliane të futbollit dhe i vetmi i futbollist fitues i 3 kupave botërore. Më 19 nëntor të vitit 2005, u nda çmimi i nderit për presidentin e Kosovës, Dr. Ibrahim Rugovën, nga qyteti New Yorkut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ibrahim Rugova ishte president i parë i Republikës së Kosovës, duke shërbyer në vitet 1992 deri në vitin 2000 dhe përsëri në vitet 2002 deri në 2006. Ishte intelektual, politikan, akademik dhe shkrimtar shqiptar. Rugova mbante titullin doktor. Presidenti Ibrahim Rugova ishte bashkëthemelues i lidhjes demokratike të Kosovës, e cila ishte lëvizja e parë demokratike, gjithë popullore në Kosovë, që udhëhoqi popullin e Kosovës drejt rrugës për liri, pavarësi e demokraci, dhe që më vonë do të transformohej në parti politike. Edhe Rugova ishte kryetari i saj që nga themelimi i saj më 23 dhjetor të vitit 1989. Deri në 21 janar të vitit 2006, ku ndroi jetë. Ibrahim Rugova ndroi jetë në 21 janar të 2006-s, u varos me ndërime të larta shtetërore dhe ushtarake. Funerali i Ibrahim Rugovës ishte njëri nga më të mëdhenjtë të historisë shqiptare. Më 19 nëntor të vitit 1917, ka lindur Indira Gandhi, politikane indiane. Indira Gandhi ishte kryeministre e Indis prej vitit 1966 deri në 1977 dhe prej vitit 1980 deri në vitin 1984. Për 15 vjet me radh ishte kryeministrja e parë femër e Indis. Indira Gandhi nuk ishte lidhje familjare me Mahatma Gandhin, ajo ishte vetëm e martuar me Ferozi Gandhin. Kjo dukuri në fakt e ndihmoi shumë për të fituar zgjedhjet parlamentare. Më 19 nëntor të vitit 1938, lindi themeluesi i CNN, Robert Edward Ted Turner III. Është një magnat amerikan i medjave dhe filantrop. Si një biznesmen, ai është i njohur si themeluesi i CNN-it, kanali parë 24 orësh i lajmeve. Ted Turner, si një filantrop, është i njohur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për dhuratën e tij 1 miliard dollar për të mbështetur Kombet e Bashkuara, e cila krijoi Fondacionin e Kombeve të Bashkuara, një organizatë bamirësie e publikut për të zgjeruar mbështetjen e brendshme për Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Më 19 nëntor të vitit 1942 ka lindur kreatori amerikan i modës Calvin Klein. Ka lindur në New York, ku e kaloi fëmijërinë. Në mënyrë autodidakte mësoi të qepte dhe më pas u bë pjesë e shkollës së lartë të artit dhe dizajnit në Institutin Moda dhe Teknologjia. Për herë të parë ai krijoi një palto me të cilin hapi dhe biznesin e tij me emrin Calvin Klein. U mbështet në atë kohë dhe biznesi i tij ka ecur me hapa e ritme të shpejta, i mbështetur edhe nga shtypi i kohës. Njihet si firma me veshjet dhe preferohet nga shumë persona për stilin e saj dhe thjeshtësinë. Më 19 nëntor të vitit 1962 lindi aktoria amerikane Judy Foster. Alicia Christian Judy Foster, njihet si aktore regjisore, producente dhe fituese e dy fisht e çmimit Oscar. Ajo shpesh është cilësuar si një nga aktoret më të mira të gjeneratës së saj. Në moshën 3 vjeçare ka filluar karrierën si modele e fëmijëve dhe 2 vjet më vonë, kur ishte vetëm 5 vjeç, filloi debutimin në një seri televizive.
Në fund të viteve 60 dhe fillim të viteve 70, ajo ka punuar në disa seri televizive dhe luajti në filma për fëmijë. U bë njohur për rolet e saj dhe shumë popullore për tinejgjerët. Filmat ku Judy Foster ka interpretuar janë të shumtë. Më 19 nëntor të vitit 1828, ka ndëruar jetë kompozitori austriak Franz Schubert. A i shkroi rreth 600 melodi, 9 simfoni duke përfshirë të famshmën Simfonin e Papërfunduar, muzik liturgjike, opera, muzik të rastësishme dhe muzik solo për piano. Franz Schubert ndëroi jetë në moshën 31 vjeçare pas një sëmundje të shkurtër të pakonfirmuar. Interesi në punë, Schubert e rriti në mënyrë dramatike në dekadën pas vdekjes së tij. Kompozitorët e njohur të kohës zbuluan, mbledhën dhe botuan veprat e tij në shekullin e 19. Franz Schubert tani konsiderohet të jetë një nga kompozitorët më të mëdhenj të asaj kohe. Sot 19 nëntori është dita evropiane dhe disimit për antibiotikët. Qendra Evropiane për Parandalimin dhe Kontrollin e Sëmundjeve, ECDS, bashkë me autoritetet shëndetësore të gjitha vendeve evropiane, kanë inicuar nismën Dita Evropiane dhe Disimit për Antibiotikët, që shënohet çdo vit më datën 18 dhe 19 nëntor. Dita Evropiane dhe Disimit për Antibiotikë është iniciativë vjetore e Shëndetit Publik Evropian, e cila mbahet për të ngritur vedijen lidhur me rrezikun për shëndetin publik të rezistencës në antibiotik dhe përdorimi racional të antibiotikëve.